Kërkesa e lartë për shtëpi me qira ka bërë që të dyfishohet çmimi i tyre në qytetin e Durrësit. Pas tërmetit të 26 nëndorit ka pasur një kërkesë të shtuar për shtëpi me qira. Shumë qiramarës po shpërngulen nga zona periferike ku kanë qenë qiramarës prej vitesh, siç është zona e Kënetës, dhe kishte qira të ulët në zonat më të pranë qendrës ku qiraja është relativisht më e lartë. Kjo situatë po reflekton edhe me rritjen e çmimit, duke qenë se është rritur kërkesa, ka ngelur shumë pak shtëpi të lira të pazona. Banorët që janë strehuar në hotele thonë për mikrofonin e Adrianet se fondi i qiras është shumë i ulët në raport me kërkesën e qiras të shtëpive. Sipas tyre, shteti duhet të ndërryjë duke marrë masa konkrete për të stabilizuar çmimet e tregut, pasi pronarët po përfitojnë nga kjo fatkeqësi natyrore, duke dyfishuar çmimet e qiras. Banoj në lagjen 13 të plazhit. Shtëpia më shpritur, më prishur dhe dy katët poshtë janë shkatruar fare. Shtëpia ime është çak e dy murët. Me banu aty nuk mund t'iki. Jam invalide, jam e vetme. Tashti, qeveria më ndoj për ne, na futi këtu në hotel, po tani kanë zjerë bonusin e qeras. Me bonusin e qeras nuk na japin kontrat qera gjitë, plus i kanë qerat shumë të larta, 300.000, 400.000, që unë me 150.000 lek që marë kemp, nuk e përbaloj, do t'jetë esën, për t'hangër, për t'pi, jo mo me pagu qeranë. A i thot që do t'ja bonus qiraje, po për 3 vetë shtetje ka vu 200.000 lek, bonusin e qiras. Kurse, po për mu që jam e vetme, invalide, sa do m'japi 70.000? Që do bojën me 70.000 lek? Shtëpia ime se papanushme, ka nërle, më hëmë, që mi se një satorë shpia ime papanushme. Shpime i qira, më hëmë, është shumë vëshime e gjithë, shumë vëshime e gjithë. Në të shpia, unë kam E plus të është dhe diçka tjetër që edhe pa të gjesh shtëpi me qira, ku të gjejmë valla? Një llomë kuzhin 200.000 lek. Unë kam një shokun tim që është merret me këto gjëna me shtëpijet, e bile se ka marrë sot në telefon, ku ka e thash, ku ka shtëpia tha? Çfarë po thonë tash? Në gjejmë valla shtëpi tash, ku ti diun sa të rri tash? Thot. Një llomë kuzhin, 200.000 lek. Çmimet në qendër të qytetit të Durrësit kanë qenë 200 deri 250 euro, por pas tërmetit kanë betur vetëm ofertat e larta. Zona e Kënetës shënon dhe ofertat më të lira përsa i përket shtëpive me qira.